Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila ishte edukuar në shtëpin më të ndërshme pas shtëpis të pejgamerit sallallahu alaihi wasallam, e cila ishte turpshme që kur jetonte në jetën e saj. Dhe zëna transmitohet që nuk u turpëronte Aisha vetëm prej të gjallëve, pa jo pa turp edhe prej të vdekur. Dhe transmitohet se Aisha ban të tavaf vetë, arsia pse ban të tavaf vetë mos të përzijet me meshkuj qerë. Pra Aisha ishte turpshme, gjithashtu dhe tregohet me hadithe të vërteta që thot Aisha radiallahu anha, pasi u vërros pejgamberi Allahut dhe baba ime Abu Bekr Siddiku në shtëpin time, në kopshtin e shtëpis time, hisha unë dhe eqt në mbulesën nga se njoni pre atinve ishte burri em, tjetëri ishte baba im, dhe i sa u vërros Omeri. E Omeri për Aishën ishte i huaj, për këtë arsije, Aisha tha prej asaj dite, nuk e kam zbulu të rupin tem, jam bërshjel dhe kur ka fjet, për çkak se u torpëron të prej Omer ibn Khattabit. Aisha bujarja e cila transmitohet me transmitime se Muavije ibn Ebi Sufjani, apo Abdullah ibn Zubejri, ja paracitën që ta blejnë shtëpin e Aishës, dhe ndodhi ashtu si që ato ja paracitën. Pra Muavije ibn Ebi Sufjani, apo Abdullah ibn Zubejri e blejtën shtëpin e Aishën, me 180.000 apo 200.000 dirhem. Aisha e shet dhe kushtëzon që t'ja dorëzon shtëpin pasi që ajo të vdes, pra të jeton në atë shtëpi. Mirë po çka ndodhi vëllezër të ndërsh, për ta kuptu bojarin e Aishës thot, kur ju kanë prezentu 180.000 dirhem apo 200.000 dirhem, që nëse e kthejmë në valutën tonë, bojnë afërsisht 200.000 euro apo më shumë, Aisha ish përndon të gjitha derisa shërptori e Aishës thot, nuk na i lave as një dirhem neve që ta shfrytëzojmë për jetes në këtë dunjo. Qka thot Aisha? Thot me ma pas kujtu ta kshalon. Me ma pas kujtu Aishës radiallahu anha ta kshalon. Pra Aisha radiallahu anha bujarëm, me gjitha ta vlerët të ndërshëm, munafikët nuk e lon të qetë pejgamberin sallallahu alaihi sallam as njëherë. Për këtë arsije ne kemi folë, se pejgamberi sallallahu alaihi sallam, vuaj qëtë e ti, kemi, më spak kemi folë dhe të ligjerata, mi buaj qëtë e pejgamberit Allah, mi sprovat e pejgamberit Allah të loj lojsh. Mirë po këtë rast, as prova e veçanë, sprova e veçantë është për çkak siç e theksuam dhe treguam se në këtë rast pejgamberi Allahut preket nder. Dhe dita dhe kjo është më tragjike se pejgamberi Allahut jo vetëm që preket nder, mirë po më shumë se një muaj ndërprehet edhe shpallje. Dhe nuk vjen qartësim që ta verifikon, ta pohon apo ta mohon. Dhe kjo vujtje e madhe për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam.